Ish ministri jashtëm Ditmir Bushati ka dhënë një lajm të mirë. Parlamenti grek ratifikoi marrëveshjen për njohjen e ndërsjellë të lejeve të drejtimit mes Shqipërisë dhe Greqisë. Motra dhe vëllezër, Parlamenti grek sapo ratifikoi marrëveshjen për njohjen e ndërsjellë të lejeve të drejtimit mes Shqipërisë dhe Greqisë. Megjithëse një hap i vonuar, ky është një lajm i mirë, pasi marrëveshja firmosur që në 11 maj të 2018-s, pjesë e paketës së çështjeve të pazgjidhura Shqipëri-Greqi, i vjen ndihmë shtetasve shqiptar dhe grek. Marrëveshja lehtëson jetën e qytetarëve, shmang sorvatit në përzyre, harxhimin e kohës dhe parave. Rreth 700 euro kursen qytetarët, të cilët nuk do të kenë nevojë që të kryejnë nga e para procedurat për të pajisur me leje drejtimi. Gjithashtu, gjithë shtetasit shqiptar që udhtojnë përkohësisht drejt Greqisë, për arsye familjare, pune apo pushime, nuk do të kenë më nevojë të pajisen me leje drejtimi ndërkombëtar. Kjo marrëveshje është një tjetër arritje që pason marrëveshjen për përdorimin e toponimeve në dokumentet e udhëtimit, heqjen e rezervës për përdorimin e vules apo stile për dokumentet, si dhe regjistrimin pranë zyrave konsulore të fëmijëve shqiptar të lindur në Greqi nga një ose dy prindrit që nuk kanë leje qëndrimi të rregullt. Greqia, përveç se një partner me rëndësi strategjike, antare NATO-s dhe Bashkimit Evropian, është fqinj me cilin ndajmë përditshmërinë dhe fatet e përbashkëta për shkak të dinamikës së shkëmbimeve në të gjitha nivelet e lidhjeve njerëzore. Është kjo arsyeja që me Greqinë duhet vjojmë angazhimin e nisur të një politike të hapave të vegjël por të sigurt, një politike që parashtron çështjet dhe skicon rrugëzgjidhje për qytetarët në interes të dy vendeve tona.